Ju e kujtoni fare mirë se për pari sa muajsh unë paremërova atë që po vinte, por natyrisht pa më shkuar në mend për asnjë sekond se lëvizja e lezushme geopolitike e Rusis në ato momente për të ndikuar mbi çmimet në energji dhe hidrokarbure ishte preludi i një agresioni të armatosur. Sot, faktikisht, përsëri çmimi i Brentit të naftës ka kërcyer dhe vazhdon kërcej me orë, jo me muaj apo me javë, ndërkohë që sa për të bërë një vendosje në perspektivë, nuk ka qenë në largët koha kur fuqia ishte 40 dhe sot jemi në 127 sot, do me thonë në këtë moment, para se të hynim këtu, në 127 dhe jo më largë se dje, një prej përfaqësuesve të lartë të qeverisë ruse ka kërcënuar me një çmim në 300 për fuqi dollar, që është një gjë e pandodhur në historinë e tregtisë naftës, e pandodhur as në krizat më të mëdha. Kjo si rezultat i diskutimit brendshëm mes vendeve të aleancës për bojkotimin e naftës ruse dhe njëkohësisht si rezultat i diskutimit lidhur me varësinë nga gazi rus që përbën 40% të gjithë furnizimit në Europë. Ndërkohë që vendet e mëdha të aleancës ndeshen me kritikën në rritje se po financojnë luftën duke blerë gazin. Mirë po kjo, do më thënë bojkoti i naftës dhe i gazit, do të ishte një shift, një ndryshim tektonik me pasoja vështirësisht të parashikueshme në afat të shkurtër, edhe pse në afat mesë, në afat gjatë, po çështja do të zgjidhej. Dhe në këtë kontekst, Shqipëria nuk bën asnjë përjashtim, përkundrazi, është drejt për drejt e prekur njësoj si të gjitha vendet e tjera. Dhe me këtë rast dua ta sqaroj edhe një herë për të më shumë se 1000 herë që diskutimi për çmimin e naftës në Shqipëri, i cili si në çdo vend tjetër ndikohet drejt për drejt nga tregu, jo nga vendimet e qeverisë, është i pjesëshëm për shkak se nuk merret parasysh që në strukturën e çmimit ne kemi kontribute që në vendet e tjera paguhen veçmas. Pra, shumatorja e shpenzimeve të atyre që konsumojnë naftë është njësoj. Shkrejt njësoj. Mjafton të merrni dhe të bëni për llogaritjet e taksave që paguajnë në vendet e tjera jashtë çmimit naftës, taksa qarkullimit apo taksa karbonit, dhe rezulton absolutisht e njëjta gjë. Me një ndryshim në këtë rast në
favor të atyre që konsumojnë më pak, që paguajnë më pak. Ky është ndryshimi. Ndërkohë që në vendet tjera paguhet fikse. Pavarësisht se sa ti konsumon naftë, ti paguan këtë taksë karbonit, ti paguan këtë taksë qarkullimi. Ky është ndryshimi. Dhe nuk ka asnjë ndryshim tjetër. Dua ta theksoj shumë qartë edhe një herë. Çmimi i naftës nuk varet nga qeveria, nuk është qeveria në tregun e lirë, në një vënd që e ka zgjedhur për 32 vjetës tani më ekonomin e tregut, që ngre çmime apo që ullë çmime të madrave të konsumit. Është tregu. Dhe natyrisht që tregu është super indjeshëm ndaj të gjitha krizave të çfarëdo natyre dhe jo më ndaj një lufte. Europa ka hyrë në luftë. Ushtarakisht lufta zhvillohet mes një agresori dhe një vendi nën agresion, ndërsa në të gjitha aspektet e tjera ku aspekti ekonomik është themelori, lufta zhvillohet mes të gjitha vendeve që refuzojnë kategorikisht agresionin dhe agresorin. Kjo do të thotë që duhet të jemi të vetëdijshëm se në luftë nuk ka mundësi për të kërkuar të njëjtat gjëra që kërkonim përpara fillimit të luftës. Dhe se duhet përgatitemi për çdo skenar. Askush nuk e di sa do të zgjasë kjo luftë. Që do thotë që jemi në të njëjtat kushte të panjohurës siç ishim me luftën tjetër që ende s'ka mbaruar. Me pandeminë, me armikun e padukshëm. Kur nuk e dinim kozgjatje, kur nuk dinim zhvillimet në dinamikën e tyre, dhe kur u përgatitëm për disa skenar. E njëjta gjë është sot. Përgatitemi për disa skenar. Për këtë arsye, kemi vendosur të ngrem komitetin special, dhe për këtë arsye, jemi ulur qysh në ditën e parë të nisjes së kësaj katastrofe për të përgatitur skenarët e mundshëm, nga skenarët më të thjesht deri te skenarët më të vështirë. Skenarët më të vështirë apo skenarët më të vështirë është që duhet përgatitur psikologjikisht edhe për situata shkurtimesh dramatike të gjithë të furnizimeve me energji apo me naftë. Duhet përgatitemi edhe për këtë. Të jemi shumë qartë që edhe kjo mund vi, edhe pse ky është skenari më dramatik. Sepse zëvendësimi i burimeve që prej kaq shumë vitesh janë burime që janë siguruar nga Rusia është jashtëzakonisht i komplikuar. Por njëkohësisht detyrimi për të mbrojtur jetën e njerëzve, detyrimi për të qëndruar në front në mbështetjet e Ukrainës, detyrimi për të bërë çmos që lufta të mos përhapet ushtarakisht është i pa shmangshëm. Dhe të gjitha këto shtrëngime që unë uroj dhe do bëjmë çmos që të mos kthehen në sakrifica reale të natyrës ekonomike, kanë një qëllim që është të mbrojmë jetën, të mbrojmë shëndetin, të mbrojmë atë që është më e rëndësishmja, të mbrojmë Shqipërinë nga agresioni, nga përshkallëzimi i agresionit deri në ushtarak. Dhe kur them Shqipërinë si pjesë e këtyre vendeve që po bëjnë një ndërpjekje.
Pra qëllimi është të mbrohemi tani. Dhe për sa takon ne në përmasën tonë modeste, të bëjmë shmos ne, qeveria të mbrojmë njerëzit tanë. Nuk është absolutisht një film që ajo që shikojmë në ekrane orë qëst. Është një luftë reale, siç e kemi parë në filmat e luftës dytë botërore, siç e kemi parë në vitin famkeq të përpjekjes shtazarake për pastrimet në Kosovë. Por kjo ka brenda dimensionin e një fuqie ushtarake të panegligjueshme që mund të përshkallëzojë verbrisht agresionin e vet edhe jashtë, edhe brenda kufive të NATO-s. Këto janë, kjo është pamja e përgjithshme, nuk ju thash asgjë të re, besoj, por insistoj në faktin që të gjithë duhet të jemi të vetëdijshëm se ka ndryshuar bota ku jetojmë në këto 10 ditë apo 11 apo 12 ditë sa u bën dhe shkëtyr përmbys. Jemi në kushte lufte. Lufta për fat mirë nuk zhvillohet fizikisht këtu. Bombat nuk janë mbi kokat tona, familjet tona, lavdi i Zotit, nuk janë të kërcënuara nga ndarja e dhunshme, siç po ndahen qindra mijëra familje në Ukrainë, por impakti asaj që po ndodh atje është qartësisht i prekshëm këtu në ekonominë e vendit dhe detyrimi ynë është që të garantojmë vazhdimësinë me sa më pak dhimbje, por pa dhimbje, luftë nuk ka. Të jemi shumë qartë. Nuk është as vullneti ynë, nuk është as në mundësit tona që ta shmangim, duhet ta përballim. Dhe duhet kemi bindjen që siç ja dolëm me dy përballje të tjera, duhet të dalim edhe me këtë. Nuk e zgjodhëm as tërmetin, nuk e zgjodhëm as pandeminë, këtë nuk e zgjodhëm. Jo, jo, kjo është më e keqja nga të treja. Por duhet kemi shumë vendosmëri dhe besim dhe me siguri duhet ja dalim. Duhet ja kaloj fjalën ministres së energjisë dhe infrastrukturës, sepse në ndërkohë që me të drejtë të gjithë shqetësohen për çmimin e naftës dhe i kërkojnë qeverisë të bëjë diçka, madje ka edhe propozime absurde për të hequr taksat e naftës. Kjo qeveri po bën atë që nuk e ka bërë deri tani dhe nuk ka si ta bëjë deri tani asnjë qeveri tjetër rreth rrotull dhe më gjërë. Po mban të palëvizur në kushtet e një kërcimi shumë herë më të lartë të çmimit se sa të naftës, çmimin e energjisë. Për familjarët dhe për biznes e vogël, pa diskutim. Dhe kjo kushton çdo ditë shumë. Çdo ditë shumë. Dhe kjo kosto përballet pikërisht fal kontributeve. Se është kollaj temi të heqim këtë, të heqim këtë, të heqim këtë, ndërkohë që kemi hequr gjithçka kemi mundur nga të gjitha llojet e taksave dhe nuk ka më asnjë hapësirë për të hequr asgjë, kemi me zero taks mbi fitimin, me zero të vëzh biznes në vogël. Kemi çuar pagat dhe gjitha këto hyn
për pak kohë në efekt plot deri në 400 mijë lekë me zero. Kemi përgjysmuar taksën mbi pagën 500 mijë lekë. Vjetra flas. Kemi ulur pjesën tjetër të sipërme. Dhe nuk ka ku lëvizim më nga pamja e heqjeve, ndërkohë që ministria do t'ju tregoj se çfarë ka ndodhur në vendet e tjera me strukturën e çmimit të energjisë, çfarë ka ndodhur me faturat e konsumatorëve familjar, çfarë paralajmërohet të ndodhë në vende që janë në trend rritës të furnizimit me energji. Mjafton të shikoni Kosovën, fqinja këtu afër, s'ka nevojë të shikoni më larg, apo Maqedoninë e Veriut, apo Malin e Zi. Dhe nuk kërkojmë asnjë kredit për këtë, po thjesht për të pasur parasysh që ne nuk jemi thjesht në kushte vëzhgimi. Jemi në kushte përpjekje të vazhdueshme me dhëm po e mbajmë çmimin e energjisë kujton fjalës, sepse është një çmim i një malli që sidoqoftë mundësia për të ndërhyr është aty, pasi nuk është si nafta dhe nuk është si madhrat e tjera që janë komplet operacione supermarkete private. Faleminderit kryeministër.